Në vijim të kontrolleve të kryera në zbatim të planit operacional sundimi i ligjit, specialistët e seksionit për hetimet e krimit ekonomik dhe financiar, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore se një shtetas posedon të një shumë të madh parash, kanë organizuar punën dhe kanë ushtruar kontroll në automjetin e tij. Në lagje me numër 17, gjatë kontrollit në automjet me drejtues shtetasin milicialet, DT, shërbimet e policisë gjetën 116.685 euro, të cilat u sekuestrua në cilësin e provës materiale. Në vijim të hetimeve për këtë rast u arestua shtetasi me inicialet DT, 30 vjeç, panues në lagjen 2. Vijojnë hetimet për të vërtetuar burimin e të ardhurave të kësaj shume, materialet i kaluan prokurorisë.